Të nderuar drejtues policisë shtetit, zonja kryetare e Komisionit të Sigurisë në Kuvendin e Shqipërisë, nderuar drejtori i akademisë, nderuar profesorë të misioneve partnere të policisë, qeshtar të trupës mësimore, dashur kursantë, studentë, zonja, zotrinj, përpara një jave zhvilluam ceremoninë e diplomimit të 402 kursantëve dhe studentëve të Akademisë së Sigurisë dhe sot shënojmë një tjetër moment shumë të rëndësishëm për policinë e shtetit. Janë 500 kursantë dhe studentë të rinj, mes cilëve 59 vajza, që fillojnë sot procesin mësimor për të bashkuar në përfundim të tij me radhët e policisë së shtetit. 500 djemë vajza që u përzgjodhën ndër mijëra konkurrentë përmes një procesi të fortë. Kjo prurje e re përfaqëson një injeksion madhor, një rekord, një investim shumë thelbësor për policinë që duam. Ky numër është në të njëjtën kohë edhe një shtesë tjetër neto në numrin e përgjithshëm të policisë shtetit, e cila do të ketë edhe 500 vende më shumë në organikën e saj. Në këtë mënyrë ajo vjen të rritet dhe modernizohet në të njëjtën kohë, duke kaluar kështu përmes dy proceseve shumë të rëndësishme. Në radhë atyre që fillojnë sot janë edhe 30 studentë që pasi kanë përfunduar me rezultatet të shkëlqyera studimet universitare dhe janë përzgjedhur në rreth 600 konkurues përmes testimesh të rëndësishme përfshirë dhe atë të gjuhës angleze, e fillojnë sot kursin e oficerit policisë kriminale për të përfshirë më pas në strukturat e hetimit të policisë shtetit. Ky kontingent vijon rrisinë e kursit më parshëm, i cili është pjesë e një projekti ambicioz për të arritur një hop të ri të panjohur më parë në cilësinë e strukturave të hetimit të krimit. Nderuar kursant dhe student, me vendimin për të bërë pjesë e policisë shtetit, ju keni marrë një ndërvendimet më të rëndësishme të jetës tuaj. Ju tashmë e keni nisur rrugën e jetës, e cila me siguri që do të jetë plot sfida dhe vështirësi, dhe pikërisht për këtë, rruga juaj do të jetë plot kuptim dhe me vlerë. Duhet të jeni të qartë se përmes konkurimit keni arritur të dëshmoni se jeni ndër më të mirët. Dhe ky është një lajm i parë shumë i rëndësishëm, por sot jeni vetëm në fillim. Arsimi juaj policor fillon tani për të mos u mbyllur deri në fund të karrierës tuaj. Është më shumë rëndësi të kuptoni se Akademia e Sigurisë nuk është një vend për të kaluar kohën, por një vend për t'i dhënë kuptim dhe vlerë kohës dhe jetës tuaj. Në funksion të këtij qëllimi të lartë, Akademia do t'ju verë përballë sfidash të shumta për mendjen dhe për trupin dhe për karakterin. Që të mbrini në fund të këtij udhëtimi që sot nisni, duhet dëshmoni se keni mendje, trup dhe karakter të fortë. Se tek policia e shtetit nuk kërkoni thjesht një punëdhënës të sigurt, se suksesin nuk e gjeni tek rruga e shkurtër, se qëllimi juaj në jetë nuk është thjesht e vetëm pasuria apo mirëqenia personale, por dhe shërbimi me besnikëri ndaj interesit publik, se tek policia e shtetit nuk vini vetëm për të marrë, por edhe për të dhënë. Deri më sot keni arritur të provoni se zotroni vetëm para kushtet për fillimin e një rrugtimi. Nga sot duhet të dëshmoni se keni edhe rezistencën, edhe qëndrueshmërinë e plot për të mbritur në destinacion. Akademia dhe policia e shtetit do të përpiqen që gjatë këtij udhëtimi t'ju vënë në provë të vërtetë, një provë të vështirë dhe të ndërlikuar. Megjithatë, duhet të dini se gjithçka tashmë varet vetëm nga ju. Por një gjë është e sigurt, nëse do të doni, ju do të mundeni. Qeveria shqiptare, Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit janë plotësisht të angazhuara për të mbështetur me të gjithë mënyrat këtë investim shumë të rëndësishëm. Projekte madhore janë në zhvillim për modernizimin e policisë dhe akademisë, ndër të cilët kurrison AI për ndërtimin e kampusit të ri të policisë së shtetit, pjesë të cilit është edhe vetë Akademia e Sigurisë. Po ashtu, së shpeti do të bëhet i njohur partneri i ri i binjakëzimit të akademisë me një institucion homolog nga Bashkimi Evropian në kuadër të një projekti transhishëm me Komisionin Evropian që synon
vendosin e standardeve të reja për organizimin dhe funksionimin e Akademisë Sigurisë. Për mes të programi intensiv, arsimimi dhe trajnimi, Qeveria Shqiptare dhe Ministria Brëndshme synojnë që Policia Shtetit të arrit nivele krejt të larta të kryoj një profil të ri profesional, të marrë një fizionomi plotësisht europiane, të jetë egzaktësisht policia që duam. Një organizat ekselente, e motivuar, e besushme, e re, dinamike dhe me integritet të lartë. Që ajo t'i ketë këto t'i pare, ato duhet t'i ketë se cili prej antarëve të saj, se cili prej jush. Ne jemi të gjithë bindur dhe besim plot që ju do të bëni bartës dinjitoz të këtyre vlerave, portreti i ri i policisë së shtetit shqiptar. Ju uroj suksese dhe punë të mbarë. Të nderuar pjesëmarrës, duke ju uruar suksese studentëve dhe kursantëve, ju falenderoj për praninë tuaj në këtë ceremoni. Faleminderit dhe suksese. Ceremoninë e fillimit të ciklit të parë të studimeve bachelor në Fakultetin e Sigurisë dhe Hetimit, të kursit profesional për policimin, të studentëve të ekselencës, si edhe të kolegjit profesional të lartë, kolegji i policisë. Ftojmë drejtorin e Akademisë së Sigurisë, drejtues i lartë Bilbil Memaj, për të mbajtur fjalën e rastit. I nderuar zoti ministri Brëndshëm, të nderuar antar të Komisionit Parlamentit për Siguri, të nderuar zëvendës drejtore e përgjithshme policisë shtetit, përfaqësues të misioneve të asistencës ndërkombëtare në policinë e shtetit në Shqipëri, të nderuar ish drejtor të policisë së shtetit dhe të Akademisë Sigurisë, të nderuar pedagog, student dhe kursant, është kënaqësi për mua t'ju uroj mirëseardhjen në këtë vit akademik në Akademinë e Sigurisë të gjithë studentëve të nivelit bachelor në Fakultetin e Sigurisë dhe Hetimit, kursantëve për oficer të policisë kriminale dhe atyre për oficer në patrullën e përgjithshme të policisë. Në historinë e kësaj akademie ndoshta ky është viti që ka numrin më të madh të studentëve dhe të kursantëve. Rreth 850 studentë kursant do të vijojnë ti në nështrojën arsimit policor, e cila të regonë në rëndësin që i jepet politikave arsimore të policisë nga Ministria Brëndshme dhe Qeveria Shqiptare. Ky numër është tregues dhe i dëshirës dhe i gatishmërisë tuaj për të shërbyer në radhë të policisë së shtetit. Ky fakt ne si akademi na gëzon, por njëkohësisht na obligon për të dhënë më të mirën në drejtim të rritjes së cilësisë së procesit mësimor, teorik e praktik. Dije këto që do ndikojnë në rritjen e kapaciteteve dhe aftësive tuaja për të bërë punonjës policie model. Më lejoni të them se këto vite Akademia e Sigurisë ka ndryshim rrënjësor. Ju tashmë keni në dispozicion një institucion me programe shkollimi të mirëfillta të akredituara të konsultuara me CEPOL, partner të cilit jemi ne si akademi, me programet miratuar nga Frontex, pasi akademia është antare rjetit të akademive të Frontexit, organizmit më të rëndësishëm të kontrolit kufive në Bashkimin Europian. Ne bashkëpunojmë akademi të vendeve tjera, si dhe kemi asistent të vazhdushme të ICITAP dhe PAMEGA, për të zhvilluar si akademi dhe për të ndryshuar në mënyrë të vazhdueshme në të mirë të sigurisë publike. Akademia e Sigurisë si institucion arsimor punon në vazhdimësi për përditësimin e programeve dhe kurrikulave të saj, për ngritjen e nivelit të stafit pedagogjik mësimdhënës, si dhe shërbimeve të tjera të ofruara për të gjithë institucionet. Të gjitha këto shërbejnë për ngritjen dhe realizimin e misionit dhe qëllimit final për një polici të ditur dhe të aftë profesionalisht. Ne jemi të dhe dishëm për sfidat tona, por ne angazhojemi dhe përkushtohemi që do të bëjmë më të mirën dhe jemi të bindur që këtë do të arrijmë. Do të afrojmë shërbime më cilësore për gjithë institucionet që veprojnë në fushën e sigurisë publike në vend. Duke ju drejtuar studentëve dhe kursantëve të rinj, do t'ju uroj suksese
në përvecimin e programeve dhe do të thoja që Akademia e Sigurisë do të jetë për ju streha e dijes për gjithë rrugëtimin tuaj në policinë e shtetit. Urime, suksese. Faleminderit. Faleminderit, zotë drejtori i akademisë. Në emër të studentëve të ekselencës, do të përshëndes këtë ceremoni studentja Uskana Leshe. I nderuar zoti ministri i Brendshëm, e nderuar zonja zëvendës drejtore përgjithshme e policisë së shtetit, i nderuar zoti rektori i Akademisë së Sigurisë, të nderuar përfaqësues të programit ICITAP Misioni Pameka dhe përfaqësues të OSBE-s në Shqipëri, të nderuar pjesëmarrës, të dashur koleg. Unë quhem Uskana Leshi, studente e programit të ekselencës. Ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj në këtë ditë kaq të rëndësishme për ne. Ne sot hyjm në rrugën për të bërë pjesë e familjes së madhe të policisë së shtetit. Dhe kjo për ne është nder dhe krenari, por mbi të gjitha është një përgjegjësi e madhe. 2 vjet më parë un kam qenë pjesë e kursit për patrullën e përgjithshme dhe e njoh mirë për kushtimin dhe profesionalizmin e të gjithë stafit të Akademisë së Sigurisë dhe kolegjit policor në veçanti. Uroj dhe besoj se do të gjej përsëri të njëjtin durim dhe përkushtim për të na mësuar vlerat dhe parimet të cilat do të duhet të udhëheqin secilin prej nesh në kryerjen e kësaj detyre të rëndësishme, tashmë edhe nga stafi i Fakultetit të Sigurisë dhe Hetimit. Uniforma e policisë së shtetit nuk është thjesht një veshje. Ajo është një simbol që përcjell respekt, mbrojtje, siguri dhe secili prej nesh duhet të jetë krenar që i është dhënë mundësia ta mbajë veshur. Prandaj duhet të kujdesemi dhe të bëjmë të pamundurën që të lartësojmë figurën e saj. Këtu unë sot përfaqësoj zërin e të gjithë kolegëve të mi, djemë dhe vajzat të mrekullueshëm, që në vijim të mësojmë të jemi një skuadër e vetme, të përvetësojmë çdo ditë më shumë policimin e përgjithshëm, aftësimin policor operacional dhe mbijetesën në rrugë, e mbi të gjitha të mësojmë të jemi partner të njëri tjetrit. Policia e shtetit është një nga institucionet më të respektuara dhe më të besuara nga qytetarët, dhe kjo është rezultati i punës së përbashkët, shumë profesionale të djemve, vajzave, burrave dhe grave, të cilët punojnë 24 orë në shërbim të qytetarëve. Për të ruajtur një institucion sipas standardeve ndërkombëtare, të gjithë së bashku kemi qëllimin final të zbatimit të ligjit, ruajtjes së rendit të sigurisë publike dhe realizimin e bashkëpunimit polici-komunitet në mënyrë sa më të efektshme. Në mbyllje, më lejoni t'ju them se sfida që kemi përpara nuk është as pak e lehtë, por ne do përgatitemi fizikisht, moralisht dhe shpirtërisht për të kryer këtë detyrë fisnike, pasi standardet që janë vendosur deri më tani janë shumë të larta. Kështu që ju sigurojmë që do të punojmë fort për të arritur dhe të kaluar këto standarde, pasi ne jemi e ardhme. Faleminderit. Ftojmë zëvendës drejtoren e përgjithshme të policisë së shtetit, drejtuese e lartë Aida Veizaj Hajnaj, për të mbajtur fjalën e rastit. I nderuar zoti ministër, i nderuar zonja kryetare e Komisionit për Sigurinë Kombëtare, i nderuar zoti drejtori i Akademisë, të nderuar ish drejtori të përgjithshëm policisë shtetit dhe të Akademisë së Policisë, të nderuar përfaqësues të policive partnere, të nderuar pedagogë dhe koleg, të dashur studentë dhe kursantë. Në emër të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit, ju uroj mirëseardhje në Akademinë e Sigurisë, vendin ku do të përfitoni dije dhe arsimin e duhur. Do të forconi personalitetin tuaj me vlerat e larta shoqërore dhe morale për të shërbyrë me dignitet flamurit, atdheut dhe vendit tuaj. Kjo e sotme është një ditë e veçantë dhe emocionale për ju, pasi po investoni në profesion të vështirë, por shumë të nderuar e fisnik, të punojësit të policisë së shtetit. Një numër i lartë i të rinjve do dëshironin të ishin sot këtu mes jush për të arsimuar në Akademinë e Sigurisë. Por ju treguat vlera në të gjithë komponentët dhe kaluat sprovën e parë, duke na treguar që meritoni të jeni pjesë e policisë së nesërme. Nëpërmjet një procesi të gjerë e transparent, u zhvilluan procedurat e shpalljes, konkurimit dhe përzgjedhjes së kandidatëve,
për vazhdimin e shkollës së studentëve të bachelorit, ashtu edhe ata të kolegjit profesional. Shprehën dëshirën dhe aplikuan për të bërë pjesë e policisë së shtetit qindra qytetar nga gjithë Shqipëria. Pas procesit të përzierjes u kualifikuan 500 kandidat në kolegjin profesional për pranim në Akademinë e Sigurisë. Pasi kanë përfunduar ciklin e dytë të studimeve, kanë aplikuar dhe janë kualifikuar 30 student të ekselencës për vazhdimin e ciklit të parë të studimeve dhe për vazhdimin e ciklit të parë të studimeve bachelor, nën komisar kanë fituar 90 punojës. Qeveria po investon fort në formimin profesional të gjeneratës së re, të vajzave dhe djemve që aspirojnë të bëjnë pjesë e rallëve të policisë së shtetit. Projekte të tjera të rëndësishme do zbatohen në këtë akademi në lidhje me formimin profesional të punonjësve të rinj të policisë nëpërmjet përmirësimit të kurrikulave dhe të gjithë infrastrukturës përkatëse për një polici të pastër, pa element korruptuar dhe me rëndësishmja të rësisht në shërbim të qytetarëve. Sot policia e shtetit është dukshëm e përmirësuar dhe me fizionomi të rësisht të ndryshuar. Ajo është e përbërë nga një trup e mirë e përzjedhur, e mirë arsimuar, e mirë trajnuar dhe e mirë paguar, dhe me karierë të bazuar fort në vlera dhe në meritokraci. Këto vlera ka nevojë të përsosen mëtej në saj të punës së përkushtuar të vetë njerëzve që shërben dhe drejtojnë në radhët e policisë, dhe në radhë të parë të pedagogëve të nderuar të kësaj akademie, por dhe falë mbështetjes e partnerëve ndërkombëtar, për mes misioneve të shumta që asistojnë dhe ndihmojnë policinë e shtetit. Me mbështetjen e gjithashme të qeverisë dhe Ministrisë së Brendshme, në saj të një procesi shumë dimensional reformimi, Akademia e Sigurisë është shëndëruar sot në një institucion të rëndësishëm të shkollimit dhe trajnimit policor. Të dashur studentë dhe student, të jesh punojës i policisë së shtetit nuk është privilegj, por është mision, është detyrë fisnike dhe shenjë, është përgjegjësi e lartë qytetare, është sakrificë. Arsyeja thelbësore e ekzistencës organizatës tonë është shërbimi ndaj publikut. Ju duhet të punoni fort për të bërë pjesë e skuadrës së policisë së shtetit në këtë mision të rëndësishëm, duke u arsimuar dhe trajnuar profesionalisht, me qëllim garantimin e sigurisë publike për të gjithë ne, për familjet tuaja, për shqiptarët, për të gjithë ata që ju kanë mbështetur në ëndrrën tuaj për të qenë pjesë e policisë së shtetit. Ju dhe të gjithë ne duhet të shërbejmë qytetarëve me përkushtim e ndershmëri. Të ofrojmë atyre një shërbim sa më cilësor dhe të krijojmë një ambient sa më të sigurt shoqëror. Jam e sigurt që për të gjithë ju kjo ka qenë ëndra e jetës, prandaj punoni fort për ta bërë realitet. Policia e shtetit është e angazhuar maksimalisht në përmbushjen e misionit të saj dhe objektivave prioritare, në garantimin e sigurisë për qytetarët, në luftën pa kompromis ndaj krimit organizuar dhe krimit në përgjithësi, në forcimin e bashkëpunimit me partnerët, si dhe në forcimin e lidhjeve me aleatin tonë të çmuar, qytetarët. Duke ju uruar edhe njëherë suksese në rrugën tuaj të re, e cila do t'ju ndryshoj dhe do t'ju lartësoj jo vetëm në formimin profesional, por edhe jetën tuaj, shprehemi besim plot se policia do t'jetë edhe më aftë dhe energjike me gjeneratat e reja që do të pasojnë. Faleminderit. Faleminderit, unë jam zëvendës drejtore e përgjithshme të policisë së shtetit. Ftojmë ministrin e brendshëm, zotin Sandër Leshaj, për të mbajtur fjalën e rastit.